Jam diku afër 22 vite, 23. Në vitin 1999 ka filluar gjitha. Tri sukseset e menaxhimit tam shumë të mëdha deri tash në industrinë e muzikës janë që janë tre super artistë sot kanë famë shumë të madhe në industrinë e muzikës. Është Dyton, Dhurata Dora dhe sfondi Durimalaj. Por që kam marrë edhe një super artistri në menaxhim, që është Bujar Mustafa, që sonte e keni edhe. Është pak I qike vështirë kjo pjesa e menaxhimit, për shkak se I duhet shumë përgushtim në industrinë e muzikës, shumë punë, por kam gjetë mirë kuptimin edhe të shoqes time, që ja dalim pastaj, të dyjat I bëjmë mirë. Po, do ja le ati se qëfar do zgjedhi, apo në muzikë, apo në futbol, apo ti është vetëm ti drejtohet shkencës, por cilën do që e zgjedha ju, do të mbështes maksimalisht, fuqishëm. Projekti arshëm, thash, do jetë ky bujari, tash I tutje, do jetë edhe ky në menaxhim plot, edhe besoj që është një projekti arshëm shumë I madh për industrinë e muzikës. Është një prurje e re që do të sfidoj shumë këngëtarë në industrinë e muzikës popullore. Shumë faleminderit. Faleminderit juve.